gotta do it to some of that kid. But, bien brindan, to pizza, ose familia to pizza, është të vërtet se bërgjushi im, jahir, to pizza, ose jahir qalako, si e kanë quit, i cili ka tregu shumë herë se jemi të frejarë, i kemi nga laca e topicës, dhe dhe nga deti topica, atëhere e kanë pytë se kur ka pasë regjistrimet, atëhere jenë ka regjistrimet, nëse ka arë nga Lafjani, ja kanë lënë emrin Lafjan. Nëse ka arë nga një katuni, i kam vetu si bjemër nga ati katuni, dhe kërë kam pytë bërgjushin të emë Jahir Topizën, i cili të shqurë atëre Jahir Fazliju, në emër përfara o konë Jahir Ibn Fazliju, do sot Jahir Ibn Jali i Fazlijës. Tani me regjistrimet për me indyshue bjemrat, atëhere do sot e kanë pyetën Jahir Topizën, ma gjyshin tem nga kujt ka ardhë përgjegja e Jahir Topizës. Atëhere ka thonë se ka ardhë nga vllaçe Topizës dhe ka mbetë bjemri Topiza. Po të të vazhdojmë, po në këtë vetër e profesorit, Tatomi Vukanovicit, në librin e ti në pasyre popullësis në vizit e dhevencës, thotë se të gjithë ashkalit mbajnë emrat e muslimanve dhe se në rastin e lindis të të mire, ju japin emrat e prindrëve e gjysheve të vdekur, sepse konsiderojnë se është sevap të përtrihet emrat e para arsëve. Autori i verifes se përmendur dhe thotë Tatomi Vukanovici bën dallim të qartë midis ashkalive dhe gabelve. Kur në faqin 217, në viset e Drinicës, në 21 fshat ose katune, jeton 70 shtëpi ashkali, të cilët gjuha e emtare e tyne e kanë të vetme, si e thash nga pesje vjetër. Mandej, thot, shqiptarët i llogarisin vetëm si ashkali dhe ashtu ata jepen vetëm si ashkali. Në të njëjtën faqe shkruan gabelt ose ciganët e ndacak jetojnë aty këtu. Shpesh mbërshojnë ose mbërojnë vend qëndrimin e tyre duke jetuar në qergat e tyre që i ngrisin me shpejtësi gjatë verës në merët e fshatit. Jetojnë zakonisht në grupe prej 5 deri 6 familjesh. Në periudhën e viteve 1934-1937 në vizit e dërmizës kanë jetuar gjithsej 32 shtëpi ose familje gabelësh. Gratë e tyre zakonisht merren me fall dhe me lypje. Sipas dëshmisë së Atanas Uroshevicit, ashkalit muslimanët u nënshtrohen
me fort ndikimeve të veta, andaj përveç gjuhës të tyre, të bashkalive, kanë edhe bërë të kuptimet e tyre shoqërore, e përveç kësaj, u përmbahen mjaft mirë edhe zakoneve fatare, numrohen në një rang më të lartë a shkallive, për as me ta shqiptarët nuk lidin marrëdhënie martesore, do thot nuk marrin, as nuk japin vajza, përveç disa përjashtimeve, kur të disa dashuria ngjallë njët mbi të gjitha zakonet shoqërore, dhe këta do të thot që është një kulturor veçant dhe mbrojtje nga shoqëria dhe dashuria e cilët e kanë pas ashkarit. Dhe në këtë shkruajnë edhe të tjerë, po ashtu edhe Atanas Uroševiqi në librin Kosova dhe në banimet 39, e cila është shtypër me 1965. Tani vazhdojmë. Popullata Ashkari kur nuk e kanë pranua fjallën, terminin maqup, edhe shpesheher ka pas incidente për fjallën maqup, dhe me thonë kur i kanë quajt Ashkarit maqup, sepse emërtimi maqup ka pas kuptim vulgar e përbuzje. Autori librit me hulintimet ka të shkruan edhe këtë. Ashkalit janë, do thot, autor i librit, i cili janë une, Abedin Toplica, me librin Etnogeneza Ashkali, une në këtë libër shkruj se Ashkalit janë fej muslimane, fjale ashk në gjuhën turqe, ose gjuhën arabqe, spjegon, tregon i dashuri, i dashtuni, i dashur, i dashni, të dashurit, si musliman dhe të dashurit të Hazreti Alijës, mundet me qenë njën nga rjedhje etnogeneza për popullin ashkari, ashk, dhe të thot, është një njëri i cili është i dashur dhe i cili i dashuron, dhe i cili është i dashtuni, a Ali, do me thonë, të dashurit e Hazreti Alijës, do të thot që popull të tjerë i kanë quajtur Ashkalit Ashk, Ali, ose Ashkali, për fjallën Ashk dhe Hazreti Ali ka shkrime për këthime në librat e historisë arabiane, turqe dhe shkrimet në libra, broshura të fesë muslimane. Ta e duhet të thëjmë edhe këtë që kjo emisi do të gjatë dhe normal kuptohet se Ashkalit duhet të dinë durimin tre ardhën e tyre edhe dhe të dinë vetëm këtë se kjo vazhdojt emisioni sidomos ka rëndësi të madhë, vlerë e madhe për të ditëm se Ashkarit sëdi dhe sot e kanë tre ardhën nga lindje afër nga Persia e vjetër sot Irani, i sasme, të thot Republika Islamike Iran, ju falë më ndërëj, deri tani,
Shëzjet me dëgjuesves radios Ashkali, un Abedin Dinotopica.